te perguntam no Balkan Talks. Shqiptarët e Luginës së Preshevës akuzojnë Beogradin se po bën spastrim etnik. Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar në Serbi Ragmi Mustafi, ndërsa përshëndet qëndrimin e Parlamentit Evropian për të hetuar pasivizimin e adresave, ka një kërkesë direkte për qeverinë e re të Kosovës. Ky proces i drejtënumëra normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë do të duhet të kalojë përmes Luginës së Preshevës. Balkan Talks, të premten. Ora 18:30 në Euronews Albania.